Galaktika me pasur programative me internet të shumë vishuar, vijeme pakot e reja nga Art Motion. Bëhu pjesë Pako Start me mbi 170 kanale, internet deri 100 megabit për sekund. Alsat më e kanalit ekskluzive. Pako Extra, mbi 200 kanale, internet deri 150 megabit për sekund. Pako Kampion, mbi 250 kanale, internet deri 250 megabit për sekund, me të gjitha sportet në një vend, e këtë herë edhe me 5 kanale të reja sportive. Duke filluar nga 15.90, starto, përfito benefite ekstra e ndjehu kampion si asnjëherë më parë. Vetëm në tjetër nivel, Art Motion.